Të paktën 10 persona mbetën të vrarë në një sulm me armë zjarri të kryer të shtunën në Buffalo të Shteteve të Bashkuara. FBI e konsideron ngjarjen një krim urrejtjeje të motivuar nga ekstremizmi I dhunshëm, ndërsa presidenti Joe Biden e cilësoi atë si terrorizëm të brendshëm. Çdo akt terrorizmi I brendshëm përfshir atë të përgatitur në emër të ideologjisë së neveritshme të supremacistëve të bardhë bie ndesh me vlerat e Amerikës. Urrejtja nuk duhet gjej vend tek ne dhe duhet bëjmë gjithçka që kemi në dorë për t'i dhënë fund këtij lloj terrorizmi, citohet Biden në një komunikat të shtëpisë së bardhë. Autori I ngjarjes rezulton një 18 vjeçar I bardh, I identifikuar si Peyton Gendron, I cili u vet dorëzua pas negociatave me policinë. Agresori doli nga makina I armatosur deri në dhomë. Në kokë mbante një helmet të pajisur me një kamerë që transmetoi direkt atë që po bënte. Fillimisht ai qulloi katër individ në parking. Më pas, hyri në supermarket dhe nisi të qëllonte klientët e pranishëm. Mediat amerikane raportuan se gjatë sulmit, agresori bërtiste fyerje raciste, të cilat I kishte shkruar edhe në armën e tij. Më herët, ai kishte postuar online një manifest që përmbante fjalë kundër popullsisë me ngjyrë dhe promovonte idetë e nacionalistëve të bardhë.